Përshëndetje nga horoskopi nesër. Këtu është horoskopi e diel 11 janar 2026. Dashi. Marrëdhëniet e reja do të marrin vrull, por kërkon kohë para se të flasim për stabilitetin. Nxirrni humorin e keq, bëjini gjërat me qetësi. Demi. Në 2 vitet e fundit, gjithçka ka ndodhur dhe ka të ngjarë që akoma të duhet të rregulloni gabimet e asaj që shkoi keq. Nuk ju pëlqen të gërmoni në të kaluarën, por kjo ditë sjell kujtime. Binjakët. Një moment i lodhur sjell tension dhe në pjesën e dytë të ditës do të ketë një tension shumë të fortë. Sa i përket dashurisë, është e lehtë të debatosh, edhe sepse do të derdhësh tensione të caktuara në marrëdhënien e gjithmonë. Gaforja. Fillon një fazë e rimendimit të thellë. Nëse ka pasur një ndarje në të kaluarën, përgatituni të përballeni me disa debate me ish partnerin e tuaj. Luani. Ditë e hutuar, nervoze. Në dashuri, nëse keni frikë të ndiheni të nënshtruar, flisni qartë me partnerin tuaj menjëherë. Birgjeresha. Sot polemika dominon skenën, ju bëheni të mërzitur kur diçka nuk është në rregull, përpiquni ta vendosni veten në rregull. Mundohuni të relaksoheni sonte. Akuariumi irritues. Peshorja. Dita kaotike, me disa probleme më shumë për t'u zgjidhur edhe në nivelin e familjes. Nëse jeni një zemër e vetmuar, do të dëshironi të jetoni histori të reja, por keni frikë. Akrepi. Merrni pak qetësi, është e mundur një rilindje e shqetësimeve të vjetra, nga ana tjetër nuk qëndroni kurrë pa lëvizur, ju duhet të flini edhe disa orë, përpiquni të relaksoheni. Shigjetari. Mund të ketë ndonjë konflikt të vogël gjatë ditës. Sot mund të vinë pak përpjekje. Britsjapi. Sot do të keni ton dhe humor të lartë. Dita po. Ujori. Në dashuri, merreni me punë, duhet pak koherencë për të zgjidhur vështirësitë së kaluarës dhe një biznes të papërfunduar. Është e nevojshme të rikuperoni energji. Peshqit. Bashkimi, kthimi në vendin e duhur. Do të takoni një njeri të këndshëm, mesazhi u drejtohet të rinjve. Regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet për të marrë horoskopin tuaj çdo ditë. Kalofshi një mbrëmje të mirë.